Përshëndetje nga sofra shqiptare. Për ju kam sjellur recetën e tavës dugaginase, fasule me qumsht. Fillojmë përgatitjen. Në një tenxhere hedhim fasulën. Shtojmë dhe ujë derisa ta mbulojmë fasulën. Fasulën e zijem në temperaturë mesatare derisa të marrë një val dhe më pastaj ja largoj ujin e parë. Fasulën e kthejmë në zjarr dhe i shtojmë 2-3 litra ujë e zijem në temperaturë të ulët për 2-3 orë. Kur fasulja të jetë zier mjaftushëm, atë e largojmë nga zjarri, ja largojmë ujin dhe më pas e hedhim në një tavë dheu. Pasi ta hedhim atë në një tavë dheu, marim dhe e fërkojmë një qep të cëptuar rimët. Qepët e coptuar i përgojmë në temperaturë mesatare gjerisa ato të zbuten. Kur qepët të jenë fërguar mjaftushëm, ato i largojmë nga zjarri dhe i lajmë që të ftohen. Pasi ato të jenë ftohur, ja shtojmë një luk të gjelës me biber të kuq. Përzi mirë dhe qepën e forguar e shtojmë të fasulja. Tek fasulja shtojmë dhe melmezat e ndryshme. Në këtë rast, unë kam shtuar një luk të gjelës me veget, dhe gjysëm luget e gjelës me kryp. Dhe në fund fasulës i shtojmë qumshtin. Qumsht i shtojmë derisa të mbulohet niveli fasulës. Në këtë rast unë kam shtuar 600 ml qumsht. Përzi mirë derisa qumshti të depërtoj në për të gjithë tavën. Tava me fasule dhe qumsht nuk përgatitet me mish, mirë po kjo tavë përgatitet me sucuk. Në fillim, marrim sucukun dhe e fërkojmë në temperaturë mesatare. Pasi që e kemi fërkuar sucukun mjaftushëm, atë e vendosim mbi fasule tek tava. Vajin në të cilin e kemi fërkuar sucukun e hedhim tek tava. Vaji sucukut i jep një shije fantastike fasulës. Dhe në fund tavën e fusim në zjarr gjerisa ajo të rreshkohet sipas dëshirës suaj. Tavën gjatë pjekjes e largojmë disa herë nga zjarri që ta përzim fasulën. Shpresoj të keni ngelur të kënaqur nga kjo recetë dhe faleminderit të gjithëve që ndani kohë për recetat e mia. Miru takofshmi deri në recetën e radhës.